të dashur. Sot do të mësojmë për sigurinë në rrugë. Që të jemi të sigurt në rrugë, ne fillimisht duhet të njohim shenjat e komunikacionit. Ekzistojnë shenjat të ndryshme të komunikacionit, por ne sot do t'i mësojmë vetëm disa prej tyre. Shenja stop. Shenja stop na tregon që duhet të ndalemi. Kjo shenjë është shenjë e rrezikut sepse ka formë trekëndshe. Dhe na tregon që shumë afër e kemi semaforin. Kjo shenjë na tregon që është rrugë vetëm për bicikleta. Kjo shenjë na tregon për vendkalimin e shënuar për këmbësor. Semafori ka 3 drita. Drita e kuqe, e verdhë dhe e gjelbër. Secila dritë na tregon diçka. Drita e kuqe na tregon që ndalohet kalimi i rrugës. Drita e verdhë na tregon që duhet të presim. Drita e gjelbër na tregon që lejohet kalimi i rrugës. 5 rregullat e arta. Asnjëherë mos luaj në rrugë. Pavarësisht semaforit, duhet të shikoni rrugën në të djathtë e në të majtë. Mos bisedo me njerëz të panjohur. Çdo herë kalo rrugën në vendkalimin e shënuar për këmbësor. Ndihmo të moshuarit për të kaluar rrugën. Deri në takimin tonë të radhës, miru pafshim!